Forgive my French. Flasim pak për karrierën tënde, ti nuk e mban mend se ku jemi takuar ne, po nga ardhjet e tua të para në Top Show, po kam qenë tek një nga ato karrikës. Edhe edhe të thrisnim dhe të ftonim se kishe projekte, eksperjenca në modeling e në të gjitha. Na tregove pak më parë që ke patur dhe eksperiencë në radio, po më bëj një përmbledhje Benjat, të themi të kësaj kohe, dekade të aktiviteteve tua, të karrierës tënde. Atëre, karriera ime ka filluar në konkursi Miss Italia. Në aty kam filluar me punuar si modele. Mua s'mi intereson vetëm bota e modës, se mendoj si një vajzë ka nevojë edhe për kurse. Kam filluar me bo kurse për të përmirësuar anglishtën, kam filluar të bo një kurs për aktrim, se dua të jem e realizuar në 360 gradë. Edhe jo vetëm foto, po edhe aktrim. Kam bërë dy filma, po filmi më rëndësishme ka qenë filmi me Paolo Sorrentinon, filmi Sikletë për storinë e Berlusconit, edhe ai ka qenë nana e aktrimit, po edhe nana njerëzore, nisi eksperiencat më të bukura të sime me një super regjisë. Kam punuar me Kasha Smuntjak, me Riccardo Scamarcio, Toni Servillo dhe punosh edhe me Riccardo, no? Po, shumë no, shumë no. Mirë. Tani që po mendon që ti kthesh syt edhe karrierën tënde nga Tirana, nga Shqipëria. Pra do fokusohesh në televizion, po, dhe do të çatek biznesi që të. Televizioni ka qenë gjithmonë ndra ime. Po nëse të të vjen një ftesë për të aktruar, për të qenë aktore, shumë seriale janë në mod vërdall që transmetohen në kanalet. Se jo, mendoj si një artist, mund t'i bëj gjitha. Nuk jam artiste, nuk shikoj vetëm time si wow, se kush jam, por po të vjen një ftesë, do mundon, do përpjekëm. Ai bën gjërat më shumë për pasion se sa për të ardhurat? Absolutisht po. Do me thënë ti do punoj edhe me një pak minimale për një gjë që i ke shumë qef? Mendoj si fillimi karierës do gjithë fillojmë me punuar gratis, punët e para nuk na japin asnjëherë lek. Fotografit e para. Me rrugë kemi fillu të gjithë. Fotografit e para nuk s'na kanë paguajtur, por do me thënë për ty nuk është surprizë që edhe nuk Madonën nuk e kanë paguar për fotot e para, kështu që nuk është surprizë që ka patur njerëz që nuk janë paguar për punët e veta që kanë bërë. Edhe këtë e ka shprehur Benjata edhe gjatë diskutimeve. Si bariste, si kameriere, javën e parë për një muaj s'na kanë paguajtur. Edhe masi muaj na paguajnë 3 euro gjysora. Okay. Por kjo është pjesa e fillimit. E zgjedh ti nëse do të rish apo jo, ose fillimet pastaj janë gjithmonë të vështira. Bravo. Pardon my friend.